Drejtoria Administratës tashmëka në kryenje tjetër udhëheqës. Agnes Ajredini është emëruar drejtoreshe re e kësaj drejtorie. Agnes Ajredini është diplomuar në shkencat e inxhinierisë dhe teknologjisë ushqimore. Ajredini tha se drejtorinë e gjeti shumë mirë pasi sipas saj suksesshëm janë realizuar punët. Punët në administratë kanë qenë shumë mirë. Më thonë, puna ka qenë duke shkuar në një mënyrë perfekte, thonë drejtën. Kanë qenë punë të koordinuara, departamentet e caktume, se cilit prej departamenteve dhe shefave të departamenteve të caktum, ka pas përgjegjësitë e ti cilat i kanë plotësua dhe faktikisht i kanë përmbush me sukses shumë të madhë. Tash, sa po e ka marrë detyrën e re, e thatë edhe juve atë sot është dita e pare imja si drejtoresh këto, është mirë, po vrejat normalisht ka gjithmonë nevoja për përmisime, po shpresojmë se gjatë kohës kemi me pas përmisime shumë të mira dhe shumë të mdoja cilat kanë me qenë ndobit kësoj administrate, po dhe komplet komunës në përqesi. Për pjesën e mbetur të këti mandati, Hajredini tha se do të vazhdojnë me të njëjtin plan program që ka punuar drejtori para prak. Plani vjetori i punës së drejtorisë administratës është i vendosur edhe në veçanë komunës Ferizajt. Ne kemi me vazhdu me po atë plan program. Dhe me thonë, plani ka qenë prej drejtorit të mëhershëm, Zotri Berishës. Ne kemi me vazhdu me të njëjtin plan program. Dhe me thonë, kemi me vazhdu thjesht me i përmbush ato detyrat cilat kanë qenë caktuame prej drejtorit mëhershëm. Normalisht, nëse diçka ka me qenë që ka mëna konvenu neve si drejtori, po ashtu si në dobit qytetarëve të Ferizajt, atëherë kemi normal se do të shtohen gjana që janë dobit tona në vetë qytetit. Normal në pret një sezon dhe dim që në pjesën e sezonës është ma vështirë së shkaku që fluksi i madhë qytetarëve vënat vete, nështë edhe pjesë e mërgatës që kërkojnë ndoshta dokumentacionet ndryshme, sidomos të gjendja civile, apo kemi edhe të departamente tjera. Po prap, jemi të përgaditur, po njëkohësisht jemi të punu prej fillimit, do më thonë, prej sot kemi fillu vetëse me shefin e gjendjes civile, pa të maherët në takim, ku diskutum për pjesën e fluksit veror, se si me menagju pak ma lehtë, shkaku që kuptohet, kërkon ma shumë materiale, kërkon ma shumë staf personal, edhe po mundohemi me i kompletu se cilën për me pas një sezon që mi ofru qytetarit qëmbime sa ma qpejta dhe ma kualitative. Deri në qërshur të këti viti, këtë drejtorie ka udhëhequr Besnik Berisha.